Ton natëm folë kesh. Ale doja pisjesëm apo keshëm ta? Qysh dush, folëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri që shpo kalen? Ves për prej, kështë, ves për fulën e po kishën. Dhe mu shtina. Një laq i ri që ka dalë fëllë kesha, e keni që ati laq? Po, premten e ki në DTV, prej orës 9. Falem dhe i shumë. Po pra, fëllë kesh në DTV dhe në kanalin tonë zërtar në YouTube, fëllë kesh. Mi mramet të dashur të leshikus, apo më qeni sa seriosim bo në edicionin e 5, të emisionit Fol e Kesh. Edhe njerë, dëmi falenderu shumë të gjitha tyne që në kam për cil, edhe po në epin mbështetje, edhe për kraje, edhe moral për me vazhdu emisionin ton të 5, edhe kësmet nuk dojme unë alheq, po për me vazhdu këtë emision, na i kemi sponsor ton që në kanë ndimu, edhe vazhdojnë me në ndimu, që është Profil Story, në rrugën Prishtin Ferizaj, fabrika e mobileve me gjonat matë bukra në Profil Star. Family Home, kuzhina, dyrë, dritare, interjer, ofër QMI-s, një fabrikë shumë moderne, teknologji e fundit. Lagja Allegro në Arton, në Makresh, një lagje shumë e bukur edhe një lagje që është mbush kogja shumë. Visa Komi me Banul në Lipjan, që e bën punë me baristall, me dekorime ndryshme të mbrëmshme edhe me krejt gjonat matë mirat që mune ju me undi mas miri. Oferta speciale vazhdo në Boga Hills, në Bog, një kompleks i vilave me qmim veç 59.90 gjatë ditve të javës. Kini me shku njerë, nuk kini me ndrumo, ato e di shumë sigurt. Sikur në rrugovë, nuk ka ma mirë. Prishtina, rentakar në aeroportin Adem Jashari, me veturat e saj, me kerët e saj, veturat e saj matë mirat të kohës, edhe me sigurim full kasko edhe gjithat mirat. Anea në Fushkosov, një dyqan me bijuteri edhe me krejt të tjerat qka lypet për shtepin tuaj. Aldekori, djemë të frizajt që din me bo mërkulli, me dekorim edhe me lule, edhe me punën e tyne që e bojnë për të gjitha eventet e ndryshme. Starling në Lozon të Gjenevës që prej datës 1 shtator ka me startu me eventet e ndryshme, kush do në me rezervu në Starling në Lozon të Gjenevës. Lider i transportit, shpedicion dhe logistik është Aidini, që njët në teritorin Gjerman në Herten të Gjermanis, që është në beshtetës edhe sponsori emisionit ton, Aidini, shpedicion dhe logistik. Po ashtu edhe zjedhja juaj ma mira që e kemi lonë për fundë, është ACI, qendra e ACI-së. Për gjithë ata që kanë probleme me mbi peshën, do t'i drejtohen qendrës ACI për ngushtim të stomakut, për ngushtim të lukësit, që na i thomi që për shemëllon jem konë begi ma i trosh për që shim bo fit. Zjedhja jo të me mirë është në ACI. Kush e ka problemin direkt në ACI, edhe na dojmë me vazhdu me musafirt e radhës që i kemi të ftu në personte. Jemi këthuj pas marketingot me dy musafir matë veçanë sonë të prej netve tjera që jemi mësu 4 edicionet e kalume me konë kolegë të mi në fushën e muzikës. Sonë të jemi këthuj me një ushtarak edhe me një profesor universitar. Me krasin matë madhe, sonë të iftojnë s'ken Lysen Berishën edhe Nasa Rugoven. Mirë se keni ardhë. Sirë shpit juve. Sirë shpit juve. Në shtarë, a dita me po përshëndetje ushtarokë? Shumë një. Mirë se jemi, Urna komandant, po drejtona me pjone... Se komandantave ju apin për parësi. Po është interesant që sonte, unë e komandoa komandante. Njerën shpet vethu i bërë që ka dush. Gjithë kush është i komanduëshem në një moment caktua dhe rëthona caktua. Mirë se keni ardhë, kom nejrë dhe knaqësi që jeni sonte me mu. Që është e thashtë dhe maherët, kom posë qef me ndru pak, me trajtu pak me ndryshe. Edhe i kom zjedh dy njerës që komendu që kanë që ka me i thonë këti popullit. Bacajsen,
Mirë se erdhe. Doj me fol, unë e di që të kanë lodhë të fol shumë kryesisht për luftën e për ushtrinë, për na normal që prej kem ka pak edhe ne, po doj me dit për fëminin. Hysen a Hysen tash? Hysen. Nëse kanë ai thojmë Hysen. Dhe duhet më pyeti mu pse Hysen? Pse Hysen tash? Para si me u lidh. Se lidhet prash me ato çapo do ndi me fëminin, jerë të përshëndes, të uroj për ditën. Këtë emision i cili emrin e paska fol e qesh, unë jam njëri që flas, për nuk të bëj me kesh, e jam njëri që qesh në së full në isan parigjë. Pa mirë tash. Për me kesh. Se Hysen, se prindë vetë mi ju kanë vdekë 7 fëmijë deri të unë. Nuk ju kanë vdekë pa linde ose si të lindin, po dhe kanë jetu dhe kanë vdekë. Edhe tradicionalisht është mendu se kur s'ke fëmijë, nuk ke as hisa, as trashëgimi. Emre im është Shqip, Hise. A Hise? Nuk ka shku Hise hungur bloku, se kam lindun edhe, kam Hise. Me ushtu Hise, a Hisen? Hisen. A, me Hise. Kështu prandaj ka ngel Hysen. Do më thonë, tash e keni qartë Hysen. A, Hysen, këtu është emër arab. Fjallë arabe, fjallë arabe që do të të vëgdush i bukëm, duke të shka kështu për këtë. Kurse emër im është Shqipë, Hysen. Për shemë, në Macedoni, të shqiptarë tonë të doshtën që në atë pjesë, e kanë Hysen. Po. Po. Po, he, nuk ka he. Hysen. Tash, këtë variantet tjera lidhen fetarisht. Me Isajnë, Husein, fjallar, o beti atjera. Fëndi, shumë, neve pak fëminia puna interesant. Doj me dollë masanetën asë, se për mbret altia pak shë. Në të bura vësfutët me orën brez, dhëtë me të zhuar me të dire. O, s'pi besohet kujësët kjo. E ti se ke mena që ju dytë një prashtu, është do është me të zhuar me të brezit. O, një më... Që mësoj pak tradit. O, një më përcaktu për artë, artes jam. Po, është artë në veti. Ajo është artë i protokollit. është artë në veti. Po, sa i se fëminia, po me intereson, Hysen Berisha që është rritë, si thmi, kushtet. Unë jam linë dhe jam rritë në fshatin në Rashkoc. Rashkoci është një fshat që njihet dhe shquhet për aristokraci të mendjes. është fshat i vogël. Baba thëj kë janë veç tre shpi, të kru bonë katra. E tash këtu që ka shtohi, thëj ke ju, ju mund të marrën një satë do një shpi tjera, i që mund të ndryshe, por tre shpi janë, se janë tre vlazni, edhe është një fshat që është i orientuar kryesisht në arsimim, ka qenë, ka dhonë bura në çdo periudhë të historisë që ka ndonë në gjurëm, qofë në luftat balkanike dhe dyndjet edhe ndjekja nga trevat e pjesës malësive të malit zitash, qoftë më dhonë në përbalit tona, qoftë në ndarën e drejtsis dhe pleshnin, Bajramaga Rashkoc të ka pas vendim gjukatë suprej me atër, se kure ka pleshnuaj një punë, nuk është marë drejtsia me atër, dhe më thonë, ka kontribu shumë në vendosin e paches dhe pajtimet në popull, deri të kluftar a fundit, që kemi dhonë edhe luftar, edhe në fund, kërë patë krizë, kadrovike, për më ndërtu institucionale, kemi dhonë edhe presidente. O dashtë edhe aty më këtë po. Patë lutë. Jam rritë edhe shkollu aty, i kam kalu e kemi pas, jemi familje tradicionale, familje që kemi pas gjithmonë, kemi qenë o gjak, më thanë... Derën hopë që thëjmë. Po, si kur je o gjak në nënkuptonë, ke pasuri tradicionale, ke qenë ke odë dhe ke qenë bujarë dhe mikëpritës, edhe i njerëzve në vështirësi edhe për qefë, edhe kështu që jemi rritë me gjitha virtytet, që duhet të përbenë atë piramiden e vlerave nacionalet një kombit, të cilat i kam brimuës karakterin tjemë, të e rujtë edhe kodin genetik, dhe gjithë shka që e kam bon jetë është rezultat i kodit genetik që së më kalëshuas njerë, devijoj saj përket që është i vetë kombit. Jam arsimu, ka qenë një prioriteti veçanti për indit tim. Nga tërë koha ju, i ka thonë 80% kushtoja një shkollës, në atë 20% që e keni të lirë nëse më duhe një diska ju thamë, nëse së më duhe një prapë arkëtoni ose kushtoja një shkollës. Po arsimimi, shkollimi ka qenë prioriteti ti dhe ka arrit të shkolloj gjithë mitë edhe të vlajtë vetë, edhe neve, edhe kjo është tradit. Ba të sajsen tash, jem bashkë me Naserin,
na dy t'i kem, jem të rëgovës që nej, dhe the o familie tradicionale, o kontradicion një familie, mikpritse, bujare, po na të rëgovës, sa unë e kom dëgju prej të vjetërve, gjithmonë e kemi gatu ka një buk ma shumë. Për me prit në imek, nëse dikush vjen, era shkoce, e ka gatu atë buk ma shumë, asaj sensi. Gjithmonë, oda ka qenë gjithmonë e hapur, kulla tradicionale e Rashkucit është ende, ekziston ende. Simbolikisht kemë marru edhe shumë ndërtime, infrastrukturë moderne, e jemi përshtatë me trendet, por atë kemi rujtë, sepse duhet të njohim traditën për nga vinë, mburëmi me te, nuk tërpruhem. Asnjëherë. Asnjëherë. Unë kam pas rast të shkoj për shkollim në Akademinë e Mbrojtjes në Angli. Në Akademinë e Mbrojtjes në Angli, erdhi komandanti i Akademisë me gradë generali dhe mbajti një ligjëratë. Dhe tërë ligjëratë e tij konsistonte në krijimin e traditës në familje të mëdha. Dhe më thonë, familja me mbiemër Tazam Berisha, tash identifikuan, po supozoj se nuk është ashtu, të gjithë me ushtrinë. Dhe tradicionalisht ata e ruin vazhdimësi në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. E aje kishte në ushtri, mbiemrin e vetë dhe djalin, e kishte në ushtri dhe vajzën e kishte në ushtri dhe vetë, edhe e reprezentoj trungun e ti familjar. Dhe të gjithë ishin familje që Anglia i njifte, i njifë mbretëria bashku i njifte si familje që kontribuojnë në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. Kështu edhe unë e kam për knasi, e kam trashegue prej babëse, gjyshit, agjalarve, tjerve, ruajtjen e brezave dhe historikun prej nga kemi ardhur, si jemi zhvilluar dhe ku jemi sot. Edhe jam gjendje me numru, nuk e di si ku numru në njërësa breza, po bukur gjatë, shkon t'i marrë një 3 minuta në emision me bom, me u prezentu, kush jam. Ani tash po kthehemi dhe një, po kthehemi prapë, se kemi edhe profesorin Nasser. Profesorit kisha deshë me thonë se edhe unë vetë jemi rëgovës. Edhe gjithmonë kur këmë ranë këmë dështim me njerëzit në muhabet e si për që më karastis, kur ka ra muhabeti për presidentin, mu më kanë thonë për shambullje i stokit. Më thëjë që në është i stokit, thëjë që unë jem i rëgotit, po unë jem i rëgovës. Sak. E kisha deshë prej profesorit pak me nga tregu, për ata që nuk e kanë ndëgju, edhe për ata nëse po më shofin që unë e këm pos, kanë erë debat me ta, me nga tregu profesori Trungun edhe sakt, me thonë për ardhja e familjes Trugova, besaj që nuk pritën në pikat e... Spari, falimderit për ftesën Shqipëri, një emision që ja vlen mi bisedu edhe mi hapë këto tema në këtë formë. Familja Rugova, ne në thonë Sadria Lezd, jemi me gjenez nga Rugova nga fshati Malaj. Si që tha dhe Iseni, unë i di 17 brezat familjes që më rrim dikun dej 1700-ën, ekskluzivisht me rën nga Rugova. Kemi ardhë në fshatin Cerë, sa fër i stogut, ku edhe në kam linë, dikun mas lidhjes pejes, besa besë, sepse Sadria Lezi Stërgjysh jam, ka qenë adjutant i Haxhizekës dhe ka qenë përfaqësues i Rugovës kur është organizu lidhja pejes të verrat e Lukës me 1899. Si shaj besnikrije, Haxhi Bejzeka ka qëndru pothuaj se për një vetë në kullën tonë në Malaj, kur përandoria Osmane i ka shpallë fletarest. Do të thëtë, të parët e tonë kanë ardhë në Glavicic, në fshatin e akademik Markrasnicit, që unë e ti e di mirat zonë topografikesh. Si ju ka pëlqy se shumë rafsh në malësor, dojmë pak relief ma tashpër. Pas një kohë... Një gohë ba qaj sen si më shumë rafsh. Pas një kohë në Bajic. E di i sërin... Pas një kohë në Bajic, dhe aty si ju ka pëlqy shumë, dhe kanë kalu njëherë nga Vrela për Istag, dhe rrugë sësi për, dhe më thonë, e kanë po cerësën, ato fusha, një bjeshke bukur, uj, këta dionë, dhe i kanë grej bjeshka prapë. Absolutisht, dhe ka thonë, këtu për më pëlqenë. Dhe në kanë vendosë, dhe më thonë, në tokën e bejlerëve të pejë, si një shaj e misi e besnikrije, dhe
veprimtarie advotare. Do më thonë, ne kemi ardhë në Cars dikon në vitin 1900-1910, nësaj, ajo periudh, pastaj, na e kem pos kullën në molaj, pastaj livavët, dherës që kanë dollë të partë të në bjesh, quen gjollët e rusadris, gjyshit tem. E mojnë atë emën, alo, pa, sërë. Janë quen, dhe sot e kësoj ditë gjollët e rusadris, une një vetën purë rrugovas, dhe jam shumë krenor me rënjët e mija, dhe vazhdoj të imoj ato lidhje, vazhdoj të kem kontakte, vizita, thjesht bashkjetoj me atë vend dhe me ata njerëz. Unë kam linë në Cars, kam baru shkollën 4 vjetë në Cars, pastaj 4 vjetë tjera të shkollës fillore në Istog, gjimnozin e Istogu, drejtimin teknik laborant për biologji, një nga shkollat matë mira, dhe unë kam konsiderat për mësim dhënës të mi, për punën e tyre dhe për kuadrat që i kam prodhu, kam ardhë pastaj në Prishtin në studime, kam qenë prej vitit par aktivist i Unionit Studentve, dhe rafsh që një 32 vjetë një hisendërishëm... Kështë tjeru pak, ba ca hisendë, se pëm do këtë jem të najtë pak si... Që një 32 vjetë pak, dëqysh. E një që të burë nga Unioni, nga angazhimet tona, dhe më thonë. Disa gjëra nuk ndodhe në rastësisht. Ja, asë njërë. Dhe do të thotë, dhe asë nuk e në rastësisht njerëz të caktuar në procesin. Absolutisht. Pas ta i kem pas edhe do kontakte tjera, kë vazhdoj në Shqipëri me do pun të aspektit të siguris, të organizuara gjatë viteve 90-ta nga shteti i Kosovës. Dikush për thotë shteti paralel. Jo, jo, shtet paralel për mu ka qenë Serbia. Na e kem pas shtetin legjitim. Për mu, dy korriku, 7 shtatori, zgjedhjet e 92-s, që një fletë votim i pari dhe referendumi 91-s, që një fletë votim e ka postu në Facebook Hisen Berisha para një kohë, një fletë votim zgjedhjeve 1992-s, parlamentare dhe prezidenciale, kom vazhdu tjem pjesë, kom qenë pjesë edhe angazhimeve të sektorit sigurisë, e kom dimu edhe luftën. Pas shlirimit se mu bombardimet nga në zonë parlament evropian, edhe kjo është një histori në veti që nuk e kom folë shumë, pak ditë para bombardimeve, kem qenë në një konferencë në Strasburg, me profesorin tim ndëruar dhe mjeku në emblem, profesor dr. Salih Ahmetin, i cili është penzionu para pak ditësh, cili ti dëshëroj shëndet në rratë parë. Unë mendoj që mjekësia kosovare nuk ka luks më penzionu profesor dhe shkencëtar si Salih Ahmeti, por, ja, këto janë rrethonat dhe, do të thotë, aeroploni i funit që ka ateruar dy ditë para se të fillojnë bombardimet e NATO-s, Cyri, Prishtinë, në të ka qenë profesor Salih Ahmeti. Po flasë me emra, sepse këto janë fakte, dhe realisht, pastaj, kom vazhdu edhe karrierën politike, po kur nuk jam nalë prej karrierës akademike, sot jam i lumtën që jam këtu ku jam, punoj me studentë mi, e kem një rinit jashtë zakonshme që ku po dalin në shtetet tjera, po të regojnë sukses. Kemi mu këthi dhe pak të rinia, se tash është numëri caktum që po dalin, po kalzojnë sukses, po kemi numër caktum kënej që janë shumë jashtë zakonisht gënyme dhe jënë me të zdina, jënë me të mjegullë. Suksesi është mërit e ty, është gënyri, është gënimi, është mërit e institucionet. Baca Hysen, fale ma herët për, që si gazetarë në paramentarë, fale ma herët për shkollimin, për punën, për traditën, për Baca Namet, që të ka thonë me në shkollë, ma shumë, po ideja Akademinë Ushtarake? Po, shkollimi lartë Ushtarake, u konë pasionim, dëshira ime. Baba ka pas pak mërzi për shkak të frigës. Jo, një vla, ja kanë mytë babës në Shërmat. Një tjetër rogjë ka qenë për pilotë, kanë përvu mja bloku parashutin e diska kështu. Edhe ajë po ka pështuë dhe pastaj largu. Pastaj kishë një përvojt hidrë. Mirë për une kisha shumë pasion, shumë dëshirë. Dy këmë pasit pasion, e Ushtarakun edhe mirë, mjekësi. Komë shpetu prej mjekësisë. Kom shpetua. Pas i kom po që aje që në mjekë, kom shpetua. Misionar të dy profesionet, si kur ato... Ushtarakën e kom realizu ondërë dhe kom dalë oficiari kam sërisë. Pas taj e kom realizu dhe super ondërë,
se kam shkollën në Shqipëri, kam bërë dhe shkollime tjera atje, Kolegjin e Mbrojtjes së Sigurisë dhe Komandën, edhe jam realizu pastaj edhe në luftë. Dhe pas lufte, kam kontribuar, unë e kam këtë tregu disa herë. Nalim që atëse, tash dhe se në ka dole pas lufte. Kam lanë gjurë mentime në Forcat Armatosur atë Kosovë, sëtë, është edhe gjurë majnë. Edhe atë i dolim. Kjo është ajo pjesa ushtarake, kjo në tërsa në fushën civile, në Prishtinë kam së duhe shkenzat juridike, edhe në Tiron pashtu, kështë që jam realizu e përfrise. Tashtë në Tiron shkujmë na, krejtë kemi shku. Po du mu nalë të bereta, bereta kaltër, pëse, për shumë, ko bereta të kushe, qka ka pas simbolike që e dhe prej katë karë që e beret, që ti e nalë në qatë beret? Unë e thashë se gjithë shka që bën njeriu në jetë e determinon ajo që quëtë kodë genetikë. Dhe unë nuk e kam kodin gjenetik të koqë. Qëmarë përgjigje pike. Unë kodin gjenetik është gjatë, e pike. E pike, vlasit Shqipëri, blu. E pike, shumë e mirë. Unë e kam kodin gjenetik gjatë, kurse bereta është nga komandët e Zalherit, të rëshëgimi, e ka pasë edhe stemën e Shqiponjën e Bilem, tash me qenë se është fëleqesh, kështë të shkru dikush një liber, ku di une, dhe të këtë dervishi pas ka bënë, qa bënë e redaktim të qka në libra, ashtu ka përnu, recenzioni edhe e shef atë fotografinë time me bërejt kallë, kjo rusë qka është të? Këtë të kësërë për mjërë mdemen, se të me nuk e shohin një është mjërë mdemen, që është Shqiponia, Shqipërisë. A i të meru, të qa ki qitë këtë fotografinë, se zakonim duke të kanë pasarë të me sasa bërejta. Mirë po, ajo është bërejta e komadove të Shqipëris. Në fillim, ka qenë një presion aty dhe oficerve që na mështesën në Shqipëris se nuk o mirë mu involvu Shqipëria ato tendencët për mu përmbajt neve. Nuk o përmbajt ke Rusia, e mështet ke Serbine, na o të qëshim se po i dënuat në kurs pëse na mështet neve Shqipëria. Edhe hajtë me se në jera ta emblemen dikur kër e pava që ajo punë është prallë, kom nua dhe emblemen e kom barë në luft që ashtë me emblemen Shqipërisë me krejtë. Po, në gjyra kaltër nëse interpretonin nga fusha artit dhe kulturës, atër në gjyra kaltër ka dhe do më thonjë tjetër. Simbolika tjera. Gje fletë me një gjurë ma të madhe, gjyra kaltër orë në gjyrë që dominon botën, qilin, e liris. Kom që me thonë edhe pushtimet, se jam pak kështu prepotent në luft, se unë e kom pushtu, unë e kom mundë Serbi. Apo këftonë, unë e kom mundë Serbi. Sa me krenari edhe. Po, unë e kom fylla Zerevici. Unë e kërtam unë e bashkëlluftarë të minë, na, u që keja në Koshare, e kena mundë Serbin, e kena një Klazarevicin për aty, me 10.000 trupa e kemi thuj, e kem shkeli, e kem dytëru mu largu për fushë beteje. E kam pranu për të neshtë. Dhe, qëre, se njerëzit unë indigjejt, ashti, e ka shumë rastë kërë kom folë kështu dhe në televizionet tjera, edhe këtë dikush ka komentua, se dikujt e pengon, se ka halon njerëz që kanë nostalgji. A, keni bo nomin, kanë mara keni mujt, jo, po, bre, keni pa klasë, natin. Zdi që që udërën në organizme. Ati, zdi që se une jam koshjent, se kush kemi qenë nesi u që ke dhe kush ka qenë ishë armata e Jugoslave. Mirë po, une e së qare, këta spjegoj shumë shkurt. Në fush betej, mbetet fitusi, nga fush beteja ikën humbësi. Pyetja shtrot, kush ka ikën nga fush beteja Kosovës? Serbia. Pra, une e konë mund, Lazarevicin. Ata së s'ma qëtë ke goja. Po pra. Ata. Ata. Që u përshë largë. Ata që u përshë largë. Profesor, kryesisht përdoj më fokusu prapë me folë për presidentin, se në adim sigurisht femjenia dhe kushtet dhe që shumë e tjetë tempa ka shumë, sigurisht të din, shkollimi tina në atë kohë edhe kushtet e pështira, presidenti Rugova në klasën e parë sa vjeqë që ka vivë? 9 vjeqë. Prezidenti Rugova ka shku në klasë parë 9 vjeqë. Klasë parë ka shku si 9 vjeqëqarë. E vërtetë. A e dini pse arsujën? Sepse pas e që pushteti i asoj kohë komunist, Ozna, e ka morë gjyshin tem Rostrugoven dhe ogjën tem Uk Rostrugoven, babajnë e prezidentit, dhe i ka ndërgu një stok në kullën e popit, dhe nga aj segment që kanë shku dhe në kullë të popit dhe i kanë po dëshmitartë, kur nuk kem mujt moro në gjurëm se qka ka ndodhë me ta. Do të thotë, së dhe asoj dite dhe baba jemi ndjera Leo, i cili i ka kërku për 50 vite e shnat e tyne,
kur nuk ke mujt mi au gjet eshnat. Do më thonë nuk janë gjet asnjëherë. Nuk janë gjet eshnat kur të Rus të Rugovës dhe Tuk Rugovës. Prezidenti Rugova ka ngel jetim 5 javë foshnje, nona e ti, Dadasov, se unë kështu i kam thonë dhe jam rrit në ta, që është bije muregjve, do më thonë, e derës Zhoj Selmonit, dhe që tha komandonti nuk janë rastësi disa gjëra, do të thotë, ka ngel numse 27 vjetë. Edhe është betu që nuk martohet kur, do të arres këtë bim të Uk Rugovës. Dhe ju e dini kohë e vështirë, pastaj në 28-ën ka qenë ajo koha së është term slav e otkupit, një familje, familja jo në Rugova në Carës, 25 antarë familjes me një pasuni, o gjak, tradit, kanë hyna i kanë morë gjitha bagtit, kanë konfisku tokë, dhe më të regon të baba, kanë hy edhe drithin në homar me fshins në e kanë morë. Do të thotë edhe një goditje që milion pa buk, mja u shkel dignitetin. Dhe në atë situatë, do më thonë, për disa vite, ka vazhdu a i presjan dhe e ka në rujt, do më thonë, Ibrahimin, së një kam thonë bac, edhe në zyre, edhe privatesh, kështu i kam thonë në gjithë fmite a ljevët, do të thotë, kanë hezitu se është dosh me dërgu një stëg, atër s'ka posë shkollë në Carës. Dhe prezidenti Rugova ka fillu klasën e parë 9 vjetë. Kjo është histori e vërtet, do më thonë, sepse unë e di mirë, sepse kemi lindë njëjtë në shtëpi. Se ka pak po do të si pak si me rënë, si me së dhe bëtë i sen se këta ushtarak di më bodhe nervës, da rrim pak rrim. E kanë temperamentin, e kanë temperamentin. E kanë, e kanë. Nuk të koma si shkathet i revolin shokë. Bëtë i sen kove të fundit, më falë që për drejtona, për prej liris që kam edhe afërsis që kemi, i drejtona me bëtë i sen gjithmon, normal që do të mjë drejtu me komandant, për si më konë rështore, më si sen. Është bërë shumë temë koha të fundit e ushtarëve të rreshëm. 3-2-7-a. A ka jo ushtarë në lista? 3-2-7, për ata që ka në ardhë, me unë nënshkru më konfirmu se une, i pavërtit s'ka posë shansë me kalimë. Kjo është për shkak të kritikët personal një, dignitetit të lartë të ushtarakut dhe të luftarit që une e ndjej dhe po të shkruj, e shkruj një liber me shumë faqe se qka përben ushtarakun dhe qka do të thot dignitetin i ushtaraku dhe qka do të thot patriotizem shtetë në urë dhe ushtarak, jo folklorik. Prandaj nuk ka pas shansë me kalu. Kjo është një arsye. Dyta është se në strukturën tonë, u QK-s, një sinë që kemi kriju na, ka pas mobilizim të regullt, formal, me dokumentacion, me formular. Por dhe pranimi njësive përforcuse gjatë luftimeve kur ka në ardhë, është bo me regjister dhe formular të ushtarve që ka në ardhë edhe jenë bashkue luftes apo njësis, dhe jenë rujtë edhe formular të tyne. Kur ka fillu procesi verifikimit, ne kemi pas formular e se cilit. Dhe se cilit që e ka mbush aplikacionin, ne e kemi ofru edhe formularin e vetë të mobilizimit në periudhën e luftës. Kështu që unë nuk e përjashtoj depërtimin, nuk e përjashtoj depërtimin. Nuk ka mujtë me ndodhë njërë që ka thonë nësë. Sigurisht që mundë me ndodhë zdo erë, sa do perfekt. Shefe, kush është Kroacia? Se këtu du të ndalim. Kush është Kroacia? Qëfar shteti është sot? Dhe kur ka hynë luft, ka hynë si shtetë. Me presidencë, komandantë suprem, me kuvend, me qeverim, me ministritë mbrojtës, me shtab përgjithshem, me komandantë divizionësh e brigadash, din ushtarin e fundit, si shtetë dhe ushtëri e regullët. Dhe para një avesh ishte lajmi, se i kem pas 380.000 diçka kështu, tash i ka 400.000 diçka regjistra. Dhe më thonë, endes kanë arritë nësë pas kërëtista, bile i kështë largua një numër, tash i kështë identifiku, edhe thështë e kanë me pagu damsh problem të mjetëve që i kanë marë, me i kompenzu dhe e në fund tjetës nga të ordurat e tyne. Pra, Kroacia, viti sa o bon tash, bon 30 vjetë, kure ka posa e luftën fillim në dhejtave, dhe tash tek e ndë sparimi së pastru. Këtu tek neve, po bët ka zhjur me madhe, ka zhjur me madhe, se 38.000 njerëz morin pagjes.
Un asnjëherë nuk e përjashtoj se kanë nga ata që e kanë keshpërdorur. Bilibili, kanë nga ata që ndoshta, jo ndoshta, po që e kanë statusin e veteranit tash, e kanë qenë edhe bashkëpunëtorë të regjimit kaluar. Ka edhe kështu. Të thuj ka shku të njetën ata e në konë. Po të lutem, ka arritaj me depërtu. Ka që jënë bo, se pishofën i njerës, po komentojnë e po flasin gjithë shka. Po, po, ka që jënë bo dhe me pagisa. Kanë dhonë edhe pare. Është ditë ku janë, dikush e ka ditë. Dikujti ka interesu me bo këtë punë. Mos harroni, se ne jemi në liri dhe po ndërtujmë shtetin. Gjithë shka është e brishnë të shtetë. Por, mos harroni se lufta speciale e atyre që se duen Kosovën shtetë stabilë. Vazhdojnë në format dhe trajtat që ne asë njëherë se akceptuim. Duket dëpërtu edhe në këte kategori, që është vlerë më sublime e këti kombi, dhe që duhet të qëndrojnë themelet e shtetit dhe liris tonë, duke mundu me e degradu edhe këte vlerë, dhe ti kur e degradon luftetarin e liris tonë, kush mbetësh? Kush mbetësh tjetër? Cili jetë tjetër? Pre nga terë dhe liria ty. A dini sa sakrificë është këmbon këtë vend, mësë bëj patetizën, tash mi përmenë, sa e në vra, sa e në dënu, sa fëmije, sa atje. Pra, në kanë silë në një situatë, lufta speciale, që duhet ta ketë adresën në Beograd, sa s'kun tjetër. Që sot, debati më i madhë zhurma, më madhë bëtë, ndaj vlerave të luftës dhe veteranve në veçanti. Thyhen në të gjitha format e mundshme. Dhe është defekti tek sistemi arsimor, një, tek sistemi medial, dy, tek shoqëria tre, që s'po arrim me fut edukaten e respektimit të asaj që është identiteti junë. Po, bacaj sa problemi është... Dhe qytetarët sot, pa zaten edhe s'kanë bërë pak fajnë. Mere libra të historisë, bre. Mere libra në historisë 5-6, atje, klasë, unë i kam fëminë, dikon atje. Dhe kje një strofë që fletë për luftën u shtërishin të akë, dhe një fotografitë atë e mjashojtë. Ka që është kritë historia e luftës unë. Dhe shtërot pytja, mbi cilën vlerë unë gritë kjo shtetë. Kjo shoqëri që jemi sëtë. Mbi atë luftë. Dhe kërkush nuk lufton, asë nuk brengoset me e ndryshu plan programin ti e historisë dhe këtë rini që po rritët. Kur rini matë mirë Kosovës ka pasë? Këtë rini që po rritët, ka që guximshme. Dhe kreative me eduku edhe në frymen e atë dashurisat, e familja, dhe patriotizmit shtetëror, si me i dashë shtetin. Patriotizm kushtetus është me i dashë institucionet tua. Patriotizm shtetëror është me i dashë shtetin tanë. E atë dashuri është e familja. Pro, të gjitha këto komponente duhet përmes programe mësimore. Meri libra të shiko që ka shkru në to. Në klasën e 9, i kjesët 2 libra të historisë. Njëra komunë e merë libra në Isen Berisht, tjetra komunë e merë libra në doktor Nesër Gupsi. Dhe ne dy mund të kemë një qasje krejt ndryshe ndaj një fenomeni historik dhe logaritë si edukon brezin e ri. Nuk duhet me fasum. A ti ti shfar të rishë kemi sot? Se disa po thujnë, o, Serbia, o, Serbia. Shife, këta të rritë e sëtëm janë më trima se na për luftë në esë dhe nëse duhet. Absolutisht. Dhe thush pse? Sepse këta janë rritë të lirë në Kosovën e lirë. Nuk kanë djenë inferioriteti. Bravo, as kanë djenë inferioriteti, as frigje. Edhe këta e në rritë duke e ndje Kosovën si dë vetën. Dhe më ardi kush njësë a mi thonë, unë ka barë me të kupu ty. Edhe unë të ndalemi që të kujti të uarë ti. Fër kjo është duka jam. Këta në shumë atë gëzim shumë se ne. Se ne e mi rritë gjithmonë në të telen dhe unë në frike në servisë. Janë gjenë disa burra, disa trima, me mend e me armë, me penë e me pushkë, që kanë ditë një ditë me shpërthy. Dhe luften, shife, në shëqin nga tishmeria për sakrifiku, për liri, është vetë dije. Nëse një popull donë me e majtë të rëbruar, letë pa edukurët, pa arsimurë. Se vetëm një popull i njërante e pranën shtypjen dhe poshtrimin, okupimin. Një popull që ka vetë dije të lartë, që ka kulturë, ka identitet, ka vlera, a i së pranën me qenë i rëbruëm dhe i shtypër. A i luftan, a i shpërthen një ditë dhe luftan. Edhe u dhëgjët nga elitat. Pa të lutem, na nuk kemi hinë luftë, unë s'kam hinë luftë se kam qenë trim. Unë kam hinë luftë se kam qenë i vedijës. Unë kërë kam hinë luftë, i kam pas njështë një vjetë shkollë. Dhe pregaditje. Të lutem, dhe pregaditje dhe kom ditë, sa këse më ka hinë. Dhe sot jam gjendim i mbrojt prapa të vlera. Ama të kryuat një opinion i tijë, një frime tijë, një shëqëri. Defekti ku është?
defekti pse, pse e ka kaplu ose pse, pse e ka pushtu kjo informot populatën ma shumë? Sepse neve, shi, ne u përballëm me unë mikun, tashti, unë po shof se çfarë po shkruhet. Një, disa admin, që e të në ndryshëm, po, 4-5, që administrojnë një faqë, unë s'kam Facebook, po administrojnë një faqë atjetë që duhet me i publiku të qëndrime. Dhe, po më thojnë, tha, bilen jeni kishë përfundu një ditë, më thanë është një kardiologi në intenzivë. Unë më ndova se çka kur shkova thash çka ka, doli të kushtaj. Ty lexu komentet ta në në fjalë tua ta i ka dhënë zemra ty. Po ti ti dash ai butalla po pse bëhet zan? Unë kur zgjoj çka komentoj në çka shkruaj të tjerë thash ti ai kish përfunduar në kardiologji për shkak se ka lexuar komentet kushtë. Si ka mundësi tha, ke fol tha, për luftën, ke full për vlerat e veteranëve, tha 159 njerëz pas kishin lënë gjoma ato. E fynin me luftën me vlera krejt. Dhe ai kishte përfunduar në spital. Tash mos lexo më dha ti admin, po jo më lexu aty. Po kështu, po duhet të thonë, kjo është defekt shoqëror. Kjo është defekt i rrezikshëm për neve. Sepse kjo rini është rritë në një presion psikologjik të të mërshëm. Imagino, 20 vite, 3 tonë, janë rritë për shambull të ju thonë, a? Po marrë hashim thaqin. Të ju thonë, kriminel, vrasës, ordërdan për vrasës, hajdut e tjera. Dhe të hashim thaqin prezidenta, ose kriminizër me e cilën duhet. Dhe po ashtu është rritë me qatë hashim thaqin, që një ditë ka qenë drejtëri, një drejtëri politikë, atje të qekes, ka në shkryra në bëjin, presidin dërguva, konë gjallë, e ka posë të dhe, e ka dhoni, ka dhoni, tiki me kryesu delegacionin, e ka dhoni, tiki me shku në Vjenë, kanë në shkuë dhe vjenin në Ramboje, është vendosë, mu hek administrata serbe piktuit, for policit dhe ushtri. Në Vjenë me në shkuë atë që ka qenë atisarën, është vendosë baza juridike e shtetit. Me 7 majtë shkuër, doktori është një ndër firmtarët e deklaratës e shpallin pavarësin. George Washingtoni, Biden, këj presidenti, sotëm nga cilësia zërëndëve të thotë George Washington, Tony Blair të thotë Churchill. Dhe tashtë e rinia jonë është rritë në dy presione. Njëre në një njëri që etiketuat me gjitha epitetet e urtë atë mundshme, dhe në tjetëre në me gjitha epitetet e lartë atë mundshme. Ta shë cili është i vërteti për këta tri. Pra ndaj ka defekte në shëqinë të në edukimin e këti brezja. Nuk e interesant që ka mendojmë unë dhe doktori, tje, sepse na dykë kemi, jemi rritë me historinë e kombit të në. Na kemi hecë në për njët hapa të sakrificës që ka hecë edhe Kosova dhe popli Kosovës. Dhe dim sa kur ka ndodhë cila këthes, cila ndalje, cila anisje. Kemi jetu me te, jemi aktor të kësaj teme. Por rinia, na shef neve sot të anatemur, qofë në politikë, qofë në punësim, qofë në një rol tjetër që lujmë atje. E shef vlerën më sublimet ti komi që është u që ke edhe lufta për shqirim, të anatemur dhe të përfolur, përgojur. Por në fundësht ti me individ me bo generalizim, ta shme tonë gjithë janë të këshirë. Prandaj këtu janë defekte cene që duhet rregullohen dhe media, shkolla, familja, shoqëria duhet ta ketë këtë mision. Nën kur të lind fëmia duhet më haçit sistemin u çikes përpara. Figurativisht unë s'kam, unë fëmijës s'ja kam bëu këtë le mod gjithë këtu. Por figurativisht armisë ton si ti lindin i kthejnë ka Kosova. Po marr, po banalizoj. E na duhet me këthy ka e vlerë sublime mbi cilën e kemi fitu një rinë dhe identitetin, sot jemi shqiptarë dhe të në shtetin tonë. Kemi identitet, kemi shtetë. A po kuptonë që kemi një heqëna me përgadit një teren politikë për shtashën me fitu një luftë, me kryu miqë, me sensibilizu krejt botën me na për kranët e drejtën tonë për një rinë. Dhe sot vjene fyët ajo vlerë, ku dojmë shku na, na s'kemi shtetë tjetër, kjo shtetë jonë. Shqiptarët në Shqipëri jetojnë në shtetën e vetë. Na kemi jetu këtu, Kosovarët në Kosovën, Shqiptarët në Kosovën lindurë, du të kryu një identitetin e vetë aty. Shqiptarët në Sanxhak du të kryu një identitetin e vetë aty. Në Malzi, në Qameri, në Macedoni du të identifikojnë rolin e vetë, të jenë faktorë shtetë formus që stabilizonë ose jatë shtetë. Pa ta zbënë, pra këta du t'jemi na, kështu du të edukojnë brezin. Fartë për Kosovën, Kosova o shtetin, një rast konkret, mjaftë, ish kolega aktual të komandantit, deputetit, kanë morë pasaportat Republikë Shqipërisë. Shqipëre, kom pas mundësi dhe hisen një din për një javë me morë një pasaport Shqipërisë, si në nënshkru si deklaratës pavarësisë.
kom shku, kom prit për viza në rend me qytetar. Nuk kom pranu më mor pashaport pas në shteti. Unë jam në nënshkru si deklaratës pavarësis. Unë jam shtetas i Republikës Kosovës. Kam baru qështja, do të thotë, që marrë shtetësit mas në shtetit. Mas pokti, unë thuj duhet me konë ajtë që e marrë të dy në jam shumë i lumëtën me pashaportën e Republikës Kosovës. A petaltia. Do të thotë, dhe atë pashaport, ajo është, do të thotë, mundi, angazhimi, atë dashuria, dhe është e mblema e shtetit tim. Ajo mund përfaqësan. Dhe duhet me mbrojt njëri ato për qatë që ka sakrifikusi. Realisht, duhet me kriju logjiken prej kopshtit, prej qerdhës të fëmijë atje, që shë ju thamë në studentëve të mi, edukatën shëndetësore. Na thamë, për dërgoj të mjeku të apë një injekcion. E bënd fëmin në mosh minore anëmik me mjeku. Ikë polici, mjeku e polici në shtete normale me demokracitë zhvillume. Ushtari janë sinonimi krenarisit mire si mbrojtjes. Ose për shamull, para një 7-8 viteve, djali em ka shku në FSK, ka qenë shkollë filore. Edhe është fascinu prej armëve u shtartë në kazerme në Ademja Shari. Dhe një kapiteni, thët, i kujna jeti qënë, sa i ka fillu më pytë, thët, jam i nësë rrugoves, edhe aje ka përqafu. Thët, bëni të falja babit. Ta shkuj po vjen me entuziasm, po më të regon për u shtartë e këta dion. Tha dhe kapitenit ka bot falja. Mirë rjenë, thash, po se kishtë amin e i kapiteni. Tha, babi, kapiteni ka qenë dëtyrë, nuk pytët për amin. Që sa mira. Dhe më thonë, ku po du më dollë me këta? E njejta gjënë dodhë, edhe po bëj apel të mësuset po, edhe arsimtarë të historisë. Duhet me artikulu drejt, dhe të thotë, pa frymje, pa folklorizma, pa patetizma, historia e Kosovës. Duhet të ule njerës kompetent edhe të thonë komandant asma pak, asma shumë, realitetin. Po t'i kthehem vetë vetës dhe realitetin. Dhe të punojmë vetëm në soazat të realitetit dhe të orientimeve normale si shtetë tjera, Kosova, se po thonë, bëhet Zvicar, bëhet Kosove fort e qëndrushme, ku jetohet mirë dhe duhet ma shumë. Kjo menimi e. Ata që unë e di me folë, po jo me shti me kesh. A ne, jo, s'ka, nuk dhe të thëtë, se unë e gjithmonë e këmë thonë, edhe teleshkuzi e këmë thonë, edhe pse e mbonë emnin folë e kesh, nuk dhe të thëtë, se s'kemi me trajtu dhe tema të tjera, se vëqë me najtë të folë të kesh bërë të shëmëtan. Për të isen, në Koshore, dhe më këthy prapë të njerë të lufta, që a petë, se le pështele të lufta. Ata larkuft, ata, që fëllë e majerët, në herë kanë dyshu që ka në jashtë toksur, në i që ka pëndodhë aty, ose ka një numër ekstrem të trupa aty, që, dhe me thonë, puna rezistencës edhe përgaditjo prej onës juve që ju kini kondërvu, ata kanë menu që ka shumë numër matë madhë. Gjo që e kemë bo mua betë, edhe në herë kur kemi nejtë. Qive, Shorja me ndodhë ndryshe, preja shtu se si që ka ndodhë, do t'jeshtje e paplanushme, e gjykushme. Shorja ka ndodhë ashtu si që edhe përshkruat mu për faktin se e kanë përgadit kuadrin për luft, luftëtarët, dhe vetë planin e luftës, vendimin, urdrin për sunëve dhe urdrat tjerë pasaj për cilësë. Gjdo detaj të asaj beteje, njerë është profesionist, njerë që e ka njoft, dhe që e kishin edhe një përvoj, edhe se vitin 98 ka qenë një përvoj e jarë zakonshme për një si oficer, ju e dini se ushtria shqiptare e Kosovës ka fillu si gueril, dhe konsiderohet se guerila me sukseshme në botë, ka realizu një objektiv, ka bërë shtet një teritor që kur nuk e njef historie se ka qenë shteti pavarë, pa përkutan. Pra, është guerila me sukseshme në botë, konsideruat edhe për qarqë vështarake e qendra o studimore të ndryshme. Edhe natë tjeta në ka dhonë një leksion, se i përket formës gorile të luftës. Pra ndaj edhe ndodhë një rigrupim dhe ri përgatitje dhe një planifikim i ri dhe dha rezultatin që quhet Koshore. Po, serbët në memoarët e tyre, në filmat, në dokumentet, që kanë publiku tash
në pak o koshore, se firin koshore, thët, në surmin e par kanë qenë 3-4.000 terorista këtu në qumën e ta. Jo, nake, që jo realisht eshe? Ta është të regojnë, kur së thët, deri në fund të luftës kanë arrit deri në 7.000. Që realisht ne kemi qenë, edhe kam thonë disaherë, dhe kam thonë si kunder përgjigje ati ciganës, thajmë duke, pa do është një mënyrë raciste me nënshmu, po për shkak se nuk meriton të respektuohet, do t'ja thonë kështu, Volini, ministri i mbrojtjes, që ka financuar filmat, edhe ai ka një gjuhë shumë të rrejtjes, plaku im thotë me të kafshu që janë i zdut me kafshu, por Volini nuk meriton që. Prandaj edhe për i thamë në petitën që shë ka, thotë, kur Raj ka reagun të formë, unë i kunder përgjigjim, kanë qenë 256. Gjësej. Prej komandantit operacionit Rosenbrich, e deri një shifqeti, që ka qenë një minoritetit Trump, dhe që është kujdes kryesisht për kuajt. A e ka pas një sinë kuajve, mirë mbajtën në kujdesin për ta. Dhe ta është i me qenë, se është foleqesh, e ka pas grupin e gjakut të njëjt me Rosenbrich. Edhe në... Shumë të rishë në u kam bëhë këta, duhet mi neutralizu pa. Jo, për me gjithë të gjithë tërë, që ajo është gjallë. Në 5 ore, misjerë, në komë bëhet me pulë, pa. Gjallë është Rostemi, për me pyjtë. Për Shefqeti dhe Rostemi kanë pas grupin e një gjakut, edhe ishte një filloj aseti se në rrasë se, ka nevoj mi dhonë gjak, e dishim kush me kënde ka gjakun e një, se na ishim pak edhe doktorët, Aftem Sulejmani, doktore Shtima, doktor Bajrami, Syla, më stu e bërgjë, o, sa shumë ka, alë me ndakulli, me djetra doktor, leta din të gjithë, se gjithë ja u djemër, dhe jëmë gjendë një përmend, krejtë, për si në zanë emision, edhe shumë i rëzve, janë heroj, e kanë ditë sak se kush ushtar me ke ka grup gjakë, atë në kanë dosi pak grupeve gjakut, që me ditë kush mi dhonë kujt, në rrasë. Që fërë një organizim. Po, edhe prandaj edhe dim se Rostemi dhe Shefqeti kanë pas grupën e njëjtë gjakut, edhe Rostemi ka qenë shumë i lukë, në tërë se a e ka pas njësin e kuajve, rëziku me uvra ishë ma i vogën, edhe pse prej dha mu i kemë rrë atje, po ata ishin strehum në një ambient që se kapë. Po më keshën në veti, do këtë një Rostemi të rrë, krejtë Shefqeti drumane. Kom me debatu me Gjokerin pa këtë punë. Krejtë Shefqeti drumane. Edhe, ata, dhe me thonë, 86 Sali Qeku, në jetë posti ka nëmru me pushkë, pushkëtarë, pas taj kanë qenë topat, mërtajat, kundër aerort, që kanë qenë dikur nga 20 brafërsisht, që kanë bo 4-5 asë ekipaje, dhe ka qenë ekipaje i tankistëve, të më thonë edhe aty kanë qenë 5 ekipaje, edhe pse kanë kryjë detyrat e tjera në forcë, por kanë qenë përgaditur që në momentin që arrijet, në nuk e kemë ndu luftët disa mujore, kemë ndu me vitër për të rëgaj drejtë, edhe kemë planifiku se do të marim kazerma prapë, për shemull nga kemi marë Kosharën me 10 prill, pas taj kemi marë qafë marinën shumë ma letë, edhe pse si mi futë asë njerë, sepse i kishë në objektivat e qitjes në ta, edhe ishën 6 hapër, edhe qitja mu i bëjt ke edhe prej drenovëcit, të bjeshkës drenovëcit atje, mu i kemi u bëjt qitje në objektin e marinës, kështu që nuk kemi hymë ushtu asë njerë, po mare kemi, edhe kemë, pas taj kur kemë dhanë koordinatat, forca vajrore të që kesë në të kohë, B-52-shave, kemë godit edhe një pjesë ku ata i strehanin i kishin fut tankset në bunkerën në tokë, edhe kemi pas mundësi edhe ato me i konfisku, prandaj kishin përgatitur edhe 5 ekipazhe tankiste, por djemë kanë kryjë detyra tjera në forë, deri në moment që të vjenë moment i duhur dhe të marrin edhe pajiset e tyne. Kështu që serbet i kemi shashtris, deri në fund të luftës në përfrontën e Kosharës kanë arrit të kalojnë deri 1800 luftarë. Kanë kalu në për frontë, një herë është në frontë. Kurse, me gjitha shërbimet, se shërbimet për mbështetje të luftës, shërbimet për mbështetje me zjarë, për furnizim, shëndetësore, logistike e tjera, kanë shku deri në 2522 vetë në duke të kështu është shifra. Kanë kalu në për... I kanë formularët teknive. Jo thash në fillim të emisionit se prej Strasburgut, fillum bombardimet, shkoda në Bruxelles. Dhe është ajo storia kër Hyseni e shkel gurin e kufinit, edhe me beret kalte. Edhe pjo thamë, Hysen Berisha. Qa e koma që është? Po. Ajo është këmba e një ushtarit të ushtëri qëllindarët Kosovës. Po. Dhe, shijet edhe figura e ti e këtë adion, edhe jo thamë dëshogve, une e desha punën
organizimin e tjera, tjera. Pa më thot njëmi, tha, heq facën e shqiptarit se paske. Për isenin. Edhe bereta, kaltët e kuta dion, thash jo, pa doket pak si farsuedezi, a tjetër thash, po shqep flet bukur mirë. Njerës të kam pos konfuzion. Kushe, po, ka. Sepse dul në CNN. Dhe ajo nuk ka ndodhë rasesh, do të thot, e tjera, kuptimin pozitiv, edhe afirmativ. Edhe njerës të, pastaj, diso që kom qenë në tavolin me ta, dhe të kujtuat, kër edhe më babalaq, 99 të nisën, një nek, në fakt, në komon, po, edhe, kod drek, e tha, spyt kërkosh, ullu më onër buk me ushtarë, sepse, Yseni ka pos një numër mal djemëve të istogut edhe familjarët mi u shtarë për cilë të konë një konsiderat tjallë zakonqme dhe ata për të dhe realisht po du mu lidh me organizimin une aty kom pa u shtri tregut një nek do të thot po flasë për 7-8 shtatorin e 99 do të thot masi është sliru Kosova aty kom pa formacionet një u shtrije tregut normale nëse më i me thonë kam pa njerëz me disciplinë, me rregull, me detyra e tjera. E për këtë doshtë me bo se emisioni falekesh, këtë punën që tha, nuk duket fosa si e shqiptarit. Baca i sen e di që është edhe shumë i afërt, edhe vazhden me koni afërt, edhe me mojtë kontakte më shtarët e vetër e dyshtatës që ka pos, ose qka do që ndodhë, ose qka do që i duhet, gjithmonë e di që është baca i sen afër, shkon i vizitan, shkon, mon kontakt, Shqipë, ne kemë pasë fatin njëherë, si oficer kemë majtë raporti misurë, në tash jemi vlezër të armës të gjithë, po thuise, dhe si oficer kemë majtë një raport unifikus, dhe kjo ka bëqë edhe ushtarët, luftetarët, se unë nuk i kom qyta si ushtarët, po bashkë luftetarët kanë qenë gjithë mund tafër dhe të unifikuar me zveti. Dhe kemë një raport ashtë shnosh, ashtë sensibilizuar njëri me tjetrin, në gjithë rrëthonë, qoftë kur ka vdikje, qoftë kur ka gëzim, qoftë kur është në kushtet vështira sociale, qoftë kur ka kushtet vështira banimi, të gjitha rrethonat solidarizuar me njëri me tjetrin. Qëra është një specifik që përthetë doktorri, Kosharja, thëtë edhe klarë, është një luftë ndryshe, sepse edhe është filmu. Unë e di që dikush ka me thonë për fundi pëtë, po këni pas një me luftë, po ja. Ashtë se, shqipe, veç ushtria, është edhe artë, është edhe shkencë. Dhe pa u kombinu të dyat, nuk e japë efektin që duhet me dhonë një ushtri. E ta është misioni një ushtri e dhije cili është taj, qofë në luftë, qofë në bache. Edhe, ne i këshim marë të gjitha masat para përgraditore, që me bom me të vërtet një luftë që do të mbetet me marët e historisë ti vendi, po edhe të armikut. Ata kanë bërë fjellë. Gjatë dhe jemi përgatit që dhe të luftoj me vite, për të tërgoj drejtë. Kemë pasë objektivat më dhaja, shefe, ne jemi nda në 3 drejtime operative, më vonë është kryu edhe i 4. Dhe se cili drejtime operativ që është mbëllu nga një batalion, për shembull, a drejtoj në drejtimi im nga batalionin parë, atërë është planifiku që të kalojnë në momentin që shtrijem në Kosovë, të marim drejtimet ashtu si që jemi orientu nga Kosharja dhe të shëndrojmë në divizionë dhe si armatë të përfundojmë në veri me lirinë. Pra, lufta shërimtarë fillojnë në njërë në anë të kufinë dhe fillojnë përfundojnë në anën tjetër të kufinë me lirinë. Koordinimi, kooperimi me NATO-n, që është rezultati menqërisë e leadershipit politikë që ka drejtu luftën, atërë ka bënë që NATO në bështetemi nga NATO, kryesisht nga forcat aerore, unë mbajnë me në takimin mes oficerëve të NATO-s dhe neve dhe fletë Akim Ramadani tekstualisht kështu. Ata bënin hërëmtime për me hyme, kam sori ka Prizreni, ka Vërmica, apo ka qafë Marina ju, ka Gjako. Dhe Agimi, thot, tekstualisht këtu dhe ka pas një stil komunikimit të prejër, thot, në mështesni, nga ajri për kam sori, jenë vetë, tekstualisht. Dhe ashtu ka ndodhë. Forcat aerore, të u që kesë, kanë qenë BPS dhe dushetën NATO-s, na kemi qenë kam sori, ja. Dhe në një moment, saktuar, po e kje në Daily Mail të Londres, e kje titull, ka qenë Richard Stimbi, jam i miku tash, gazetar që ka nejt ikon një dy javë në front, në mua ma tjepë, edhe thot, jeta një komandant, edhe im ka përcil 24 orë online që a bëj. Dhe pas taj ka shkru një reportaj zgjeruar atje, dhe në ka dërguar atje, në
Delmals, edhe thët diktatorin që kisha bën atë pak me propedencë, pak me. Koordinim kem pas, shife, ne kemi ka pas një koordinim me drejtorinë operative të NATO-s. Koordinimi ka shku deri aty sa na ashton, veç ne jepni koordinatat e sakta ku duhet godasim. Dhe s'keni nevoj me përdojrë ma forca të kësore. Dhe më thonë, kemi komuniku drejt për drejt, kemi dhonë koordinata dhe kemi zhvillu luftimet. Qa është sekret publik. Po, sekret publik ta është. Në nësë flotë. Edhe ne du me rëfy një moment që është i registruar. Na kemi pas një qendrë përgjimit jarë zakonshme. E kemi di komplet komunikimin e forcave serbe. Ur, qka, si i bojnë. I kemi fut edhe në lajtitje. I kemi shtime qitë edhe në forcat veta. Se kemi qenë superior në çdo aspekt ndaj tyre. Kuptohet, por duke falendëruar avionëve të NATO-s që s'lejoishin mund ngrit avion serb se përndryshe tjetër lojë do të ishte. Dhe në një moment, unë e ndëgjoj thirrjen nga forcat serbe, gjithmonë ka pas disa raste që ata 4-5 ose deri në 15 minuta e kanë ditë përpara se po ngriten avionët e NATO-s. Shumë ka qenë interesant. Dhe aja jep atë cirkular, cirkular, edhe tash, une i tolli, kim pas dhe radios që komunikojshim, i thëmë, hajde të gjithë mitën e për gjeriza, tash, e për vrima, edhe aja fillon e mshane, sikur e kanë ata zanat mshane, po aeroplanet mrinë, edhe unë i thëmë, mos shaj, dhe se une mrina. Edhe aja, hajde, shane prapë, edhe lëshohen aeroplanet e bojt dhe tyre në vetë, edhe ngritëm, unë i thëmë, si ishte kjo, radio, po kuptuat në sërbisht, që të shkabë. Edhe fillon e me mshaw prap. Me thonë, mos shaj se unë këthej e më prap. A i këthej e kështu e që është din me shaw. A e Europiani bërë një gjiro dhe këthej e për të tyrë vete. Me pojtë bombardimin e dytë. E thosh, e pritëm atëherë. Edhe i vazhden, tash një tjetër e ndërinë. Mos e shaj, mos e qërë qëka o këra të përta. O, mos e shaj se na. E ka kriju për shtipë si në e me në Europian. Këshore ka qenë një domenim. Absolut në biforësat sërbë, unë e di kur kanë gjetë papreda, unë e di kur kanë thonë s'kemë shka me qitë, unë e di kur kanë thonë, këtë thëmë, unë e di në sistemi përgjimit, në ka thonë këtë informatë, kur s'kanë ditë me i marë koordinatat, kur kanë dezertu, kur kanë pasë dheke masive, të tjera, të tjera. Edhe pse në fillim, para se minë studio, i thash basë visen, thash, e di që ke folë gjithë mune për emisione ka ke shku kërësisht për Kosharën edhe për Lukë, thash dhe më qos dhe tema o tjera, për na pak him edhe me temtar. Po hajtë edhe delë për anë për të me dalë. Dorsht të me dhe... Ka humore sa dush në Kosharë, për unë e zdi mi të regu. A jo? Asim ka hi, e. Pa ti shkru, me konë mësë Gjakova, me konë mësë Gjakova, me ti të regu humore dhe luftës, e atër i manë brit me duha, atër kishë dalë të aman në emision që përshë. Musën? Musën me thirë, a ishë fenomen. A bën me thirë musën? Musa edhe është invalid edhe është shumë të rinë. A, që është enciklopedi që ka informacion pas kajshëm, e ki besni kodën, të mera të rajë, të rajë, të rajë, të Shoku jam i thmini si bonkës, tani është në bonkë qëndrore. E kom një informat, Nasër që është presidentin djerë ka lujtë futbol, a ka lujtë futbol? Ka hinë lojë ka njëherë, po. A ka deshë të të bolën që fmi, diçka? Shif, i bërshë asoni, daja i bërshë, daja em, kanë qenë normalin pej bashkë me Bacen Ibrahim edhe Bacen Ruzd, gazetarin, tre. Baba jam i ndjera Lia, ja u ka morë një bandes me qera në pej, sepse ka qenë normalia pas dy viteve një stok, pas taj në pej. Dhe kur kanë hymë, e ka dosh futbolin si sport, po nuk ka lujt futbol. Dhe qka kanë botash? Da e besh, profesori edukatës fizike, një nga handbolistat matë mirë, trofë që në dugazinit, trup atleti, edhe Rustemi e ka dosh sportin. E kanë lënë Bacen Ibrahim mbrojtje, pse, kur kanë shkua ta sulmust, a i veç ka leviz, ka dole dhe jënë përthur në to, kanë morë në buë dhe ka shku sulmi katë. E pas ka informotën e sakë që tre, zdiku shta ka tregu, po kjo është masë e vërtet. E kanë lënë mbrojtje, edhe bëjshim humar edhe shumë herë për këtë punë. Edhe, po në i thejshë, pas ka qenë tip ju sportiv shumë. Po thonë e delqa që aty një dy levizja ta thau përthërëshin mutha dhe ju dështë të i kësulmi. Edhe një pytje për presidentin, kom edhe shumë, po minutosh aveç po, nga ka ik, për basë një sen, që e këmë kanë vetë, një 3 sene këmë vetë, edhe 18 më kanë vetë. Po një shpejt, shtu... Edhe 3 herë do të më tjene misjen.
si fëmijë presidenti ndjer sigurisht që ka shku në Rrugova të mbjesh. Ka shku në mbjesh në Rrugova, kem dol verave, po mendoj. Na të thonë ai ka shku e ju, a keni shku? Jo, nëse kom brin, sepse rinjë, sepse nuk e kom brin. Nuk e kom brin, por... Ti e shku mbjesh të sogë, jo mbjesh të sogë. Ja, ja, na i kem mbjesh në Rrugova dhe... Unë e kam qenë fëmi në klasë 8, kër është bo aerofotografimi, dhe kam shku në Gjollaj, i kemi pavendos pikat me ngjyrë të barë, do më thonë. Dhe, po, prezidenti Rrugova ka dalë me familjen në atë ko, me që familja e madhe, në bashkallaku që... Shpia e madhe, që ka thonë këtë njërë. Po, ka dalë në Rrugova që shja, dhe unë jam i lumtën që kam qenë një prej iniciatorve të ndërtimit memorialit prezidentit Rrugova në Molaj, Ne shtatore... Kaj e ka kalu fëmini në shta i karujt ljopët ose... Vjetat, në dele, absolutisht, me bashkë më shatarët e ti, dhe më thonë, normalisht, edhe pastaj me gjenazeme, me gjenbeke, janë me gjallarte e Bobës tem, edhe Bobës prezidentit, deri sa familja më dhe Rrugova, dikon vitet 62-3, janë nda, sepse gjyshemi ka posë edhe tre vlazër tjerë, më thonë. Êshtë kje familja Rrugova që tash në Cerdës, në Stogë, në Prishtinë edhe në Mërgatë, base mund t'jem një 50 shpi. Jënë rritë, sigurisht. Një katon në gati. Unë nuk du mi mora dhe shumë kohë, nuk du mi lodhe shumë, pra për thëmë kam shumë e folë, ko hala me folë. Falë, falë, një u dërështë, shumë e kam në misën, falë, falë. Kje për i bje... Po do kësi për i bje kesh me fërë. Qe së mëralë t'i jatë, thash? Atë rralë t'i jatë. Qe mëralë. 178 për një ushtarë t'luftës. Shifem. Sa është, me thonë korrekt, për disa me thonë, për sa mjaftën edhe sa është kjo vendim i duhun për këtë shumë të hullave, edhe sa është e drejtë, një ushtarë mi morë një shumë 178 dhe mes me pasë të drejtë mardhoni pune. Qire, këto dit ka qenë temë publike debati edhe ka pas gjuhë nga matë ndryshmet të cilat me hipokrizion munduhet të regojnë mështetje ndaj luftarve që denigrohen me këtë pages, a në anën tjetër nuk është bazgjë, bële për kundrazi, janë një lanë jashtë loje, një lanë jashtë ligjit. Në doktrinat komuniste, kërë është mendu krimi njëriut komunist, tri gjera kanë bë. Ja kanë heqë besimin zëtë, në vlerat familjes edhe kanë zhveshë nga prona. Zhveshën nga prona do të thëtë zhveshën nga digniteti. Në momentin që s'ke dignitet, shëndrosh në hipokrit. Dhe si hipokrit, ti s'mund është kur me të përtu në shëqëri, në shëqëri gjithmonë në betë është ai që keme jetu nga shira tjerëve, nga sa laritesh, sa i qesh, është dikuj, sa i nëzirë dhëmë kohë pa kohë, atë që dhe keme jetës për pona. Luftetarët janë kategori që së mund shifën si tila, së mund shëndrohen tila. Luftetarët janë kategoria ma dinitetshme, sepse është një riu që e ka vu vetën në shërbim të kombit dhe askush se ka ditë se shpëtën. Asni s'ka logaritë sa i shpëtën. Që këthejet. Dhe më thonë, puna e parë që e ke logaritë është me luftu, me fitu lirinë. Por mundësia, probabilitetit për më vra me vdik ka qenë më i reti. Zoti ka zgjedhë ata që i ka përzgjedhë. Që është ta menu mas pare kërënisë për që ato. Pra, e ta është i më ardhë puna me prunë në situatë që me i thonë ti nuk përfshinjësh në ligjë në pagës minimale, trajtimin në pagë minimale, dhe me ty të shofim qëfar të bëjmë kur të lirojmë listat, kjo është një loj abuzimi e të me emër të fuqisë dhe pushtetit. Se po mundim, se e kom arrogancën e numrit votës dhe bëjmë për ty. Dëgjë, kure kanë vendus qeverite kaluara, standardin se veteranet dhe tëra kategoritë shëqërore, jo vetëm veteranet, por të gjitha kategoritë në të shtetë, do të paguhen në jo me pak se në nivelin e pagës minimale, ka qenë mas mbrojtësi, që kush do që vjenë, në imi shtetë multietnik, në kushtetut, qka nësër njësër të vjenë, kush ka qenë ministrë për mëqenje sociale? Në natërashë. He, dhe posupozojmë sa i s'ka të regu një diçka t'ilë, për që e ka një urejti patologike, dhe në zirë atje një dekretaj diçka, edhe ti degradonë komplet, i qëtë nërë një 178-in. Apo kuptonë?
Prandaj kjo kur është vendos se neni 18 i ligjit bazik 2628, paga e veteranit nuk mund të jetë nën pagën minimale në vend, është llogarit si mas mbrojtëse. Ashtu është mas mbrojtëse edhe për kategori tjera. S'mund bjerë në atë. Kryesisht është menduar sektori privat ku diskriminohen më shumë. Pra aja shënon atje, mund t'je për edhe pak ma shumë, po të atimon në atë nivel. Përfitojnë, bëjnë njështë kësi lojnë ashtë në financa. Tashti, kemi orë në situatë kur kjo për ndryshon, paga minimale duhet me Ungri, ka qenë një premtim elektoral. Nuk është në nivelin e premtimit elektoral, po është aty. E ka në arrogancën numra, mund t'a vendosin, është qeveri, populli ka vendos, 50% e kanë votu, 50% din ma shumë se 1% e tjera, ordonin, ja ku janë. Dhe kanë vendos këtë limit. Po, po nxjerrin nga kjo masë mbrojtëse kategorinë më të ndjeshme. Dhe tashti, po e bëjnë në emër të asaj, shumë herë po e jepë në shqytimi, se do ta bëjmë një ligj të veçantë, cili është ligj, çdo standard tjetër, është heqen nga masa mbrojtëse. Se nëse vjen një kriminalist atje, thotë, jo, çfarë 260 sa është, zbretën 100 këta. Apo kupton se jeni kështu janë ashtu. Pra, masa mbrojtëse ka qenë paga minimale ti zguxëmëronën te. Mbi te, sa të kesh fuqi shteti. Dhe këta hoqen këtë masë mbrojtje. Dhe dyta po mundohen me arsyetu se ka listat janë të fryra. Kërkush s'po thotë se s'na qenë kanë të fryra. Por ato janë në një proces gjyqësor. Zinxhiri i komandues është dëshmitar i këtij procesi për spastrimin e tyre. Por kjo nuk t'i jap ty të drejtë me bëj generalizim në penalizim. Me penalizu të tjerët. A dini se ka shumë veteranë që varen pikërisht nga ajo pagë. Dhe mundohet pak me bujqësi dhe kjo është ardhur vetëm. E sot ajo vlerë 170 euro që para 3 vitesh ka pas një fuqi blerëse. Sot ajo është asgjë. Ma tës blerë kur qatim ato. Së regulon asgjë për jetës të ome. Ne bana një propozë. Mirë që është edhe një mas mbrojtëse me cilin mund të trajtuar në ta. Fut ne të trajtuar me pages në nivel të pages mesatora në shtetë. Se dhe kjo është standard. Dhe mund të jetë mas mbrojtëse. Gjithë shkan mes pagës minimale dhe pagës mesatare nuk është më mas mbrojtëse. Aty mund të luhen kush do që vjen me ta. Kurse paga minimale dhe paga mesatare për cilëllin edhe rritje në shtetë. Për qëka është një specifik interesante të paga mesatare? Se le tjetë e tatimushme me ligjin bi tatimin të ardhura. Absolutisht. Dhe t'ja merë tatimin nëse paga mesatare që ka 320 euro. T'ja merë atë 36% për aty. T'ja për të drejta me punu se veterani është njëri shëndechëm. Mund të ketë PTSD, për në aspektin fizik me punu, ajo është konsideruat si shëndetshëm, jep ja shansin me punu, pastaj jep ja shansin të realizohet profesionalisht, ka të ashtë i veteranë sa të duqen doktora shkence, është stomatologa këta djune, dhe qka të ashtë e mos me ushtru zanatit? Ose ka punu deri me tash, edhe s'ka morë kur gjon nga veteranë, ati du t'i rimbursuat gjitha ato. Dhe paga ose e ardhura dytë që kryonajnë, nga pagjesa me pagë mesatare, ti tatimohet si pas ligjit në bitë atimin e të ardhurave nga puna sekundare, që është 50-50. Pra, tash ti vendos veteranë, unë e du pagë primare për shembul, pagën nga stomatologu dhe pagë sekundare, pagjesën me pagën mesatare që e kam si veteran. Dhe këteja tatimon 36% asa është, këteja tatimon 50%. Shteti merë taksë për ti, këtë tërhiqet nga tre gujzi dhe është qytetarë dinitazë, nuk mundet me manipuluat jo si cili biznismen, me thonë, hatë ndash me punu për e qenera, 170 i kja naj, unë e së të regjistoj, së pagu i ku gjo për ty, trajtuot si kafsh. Dhe kush? Njëri u që të trajtuot me dignitet, bre. Po si, pësatër po bënd ti, pra, për vjetore pavarësie, ku ta dijun e ceremoni. Po veteran du t'jen rendin e parë, të trajtuon si hrej, shefe për Amerikën? Se po shkanë nëri, me rekreaci. Me rekreaci. Në të morë shambu i të vendeve që janë për ofër të në të. Dhe tashti janë fiksua atje unë për shofë qa për shkrujnë e qa për vlasin. Tërë dhëtë ju vi. Besoni se aj që ka kuraj e të shkruj në fjallë që thunë për një veteran, ose për vlerat e luftës, të shkruj se ju e një hajdut e ju keni plaqkite ose për mua. Tash mu kanë gjithë, tash fole kesh pak. Unë mas jelë shoha, ka mu i peshë, se s'po përkaj mu me pas tërvitje. Që është të është ka fillu dhe mua fru pak mu, ajo mosha mesatare, pleqërisht që edhe shie që shë është bo, si kështu, të li farë epitete kafshës. Apo thoi, zini politikë, që? E do epitete kafshë, po kafshët forta që të fëqishme në horoskop, apo vëtin. Mi jepin të në ato epitete, edhe këta admina të shojnë që bre, po të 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 kështu, të shani të mirë ko ka. Për shamull, mi thonë dikuj të rakësot, do më thonë,
tarak, do më thonë i fërshishëm, i zbut. Këtë njerë kemë thonë këtë tarakër. Edhe, ta është imagino këta njerë që komentuar. Po mirë komandant, në rësë si kompliment të burë. Në fjallet që thunë për veteran, për vlerat e luftës, me komentu ma gju, me besë është. Sa ta njerë, së shife, në konë pytje, a më thuti mua syë me syë, dhe ata ja për një shuklak, apo të thonë për i mirë. Konë kërmi. Por është pytje si ndihet ajnë vetë vete. Dhe aj duhet ta shqyrtoj adenen dhe kodin e vetë gjenetikë, se nuk e ka të pasër, në qofë se ka kuraj, dhe vetë me vete me fyë u që kënë dhe vlerën e luftës. Me vetë vetën, pa zonë, në hirtje me mendë me fyë, aj duhet me shqyrtu kodin, aj duhet me shku të prindë me thonë, hej, qëfar kodin gjenetikë kam unë? Sepse unë që fyë, veteran, e, Ferhat Ademi, pa dy kam me ma fyë, sot e dishtë dhe me thonë. Ferhat Ademi kam jetë pa proteza, se ato po zbutëshin, ty u përdojë shumë kohë së frymje, me ajë, edhe tash nuk gudzon më me i vusi e në zbutë, edhe i levizin e rëgjohet. O, është pa dy kam, në shpi ka veç mi. Tash e të falë për ato. Si kryna i nevojat fiziologikë në në parë. Dhe ti dele komentën në mte, e fynë, për ti duhet me shku të prindë, me i thonë, fani, babë, nanë, ose ti nanë. Ka e komune kodin gjenetikë? Se unë në mendin ti me për thonë, mu që keja e në konë kriminera, hajduta, kanë vjetë, kanë plashkit, kanë morë kajtë pasurit. Mohën për individve të caktumë, sigurisht edhe për njerë që... Po, për individve të caktumë, se për njerë është... Kanë njerë është e tërshme. Shteti Kosovës po maturohet, duhet me gjithë një formullë që shë kanë bërë shtetet tjera normale për këto kategori. Pik, sepse asë se kemë fillu në atë partë, asë nuk do të aprofundojnë. Pra ndaj, du me qenë optimist që për kunder një faze ju të letë tranzicionit, na jemi në tranzicion, endës se kemë byllë etapën e shtetë ndërtimit. Letë thonë këta zyrtarët institucionale politikë shka të donë, endën nuk e kemë përmbyllë, thotë fjalla populore, endës ja kemë qitë lëmezë shtetësistë Kosovës. Unë du më besu që mrena vitit tarëshëm, shumë gjëra kanë më qartësu, edhe na kemë u këthynë në binorë normalë si shtetë. Rrugë tjetër nuk kemi, rruga tjetër është shambullë Bosna, që është shtetë jo funksional dhe që i luhen themelit gjdo 2-3 mujë. To është ta pak me jetë karakter. Pra për thëmë na dhe 5 urë, se para si mi i në emision, thash na 5 urë emision me mojtë na nuk nalëm, se kemi mua vete shumë me fullë, unë e du mi ju falenderu shumë, edhe mi uru shëndetet të natë mirat, edhe me u lutë që isha Allah krejtë senet, binë në përvena që pëthojnë. Faleminderit shumë. Edhe mas parit, do është ta mjë drejtu profesorit Nasar, për rininë e sodit, edhe për krejtë këta që nuk pëshojnë shpresën këtë venë, a din me bo një thire edhe mi e thonë që këj venë ka shpresë, kësa nuk është këj venë, nuk është krejtë zitë, nuk është qysh njerëzit të shojnë, edhe pse se na të ke fundit për krizën globale që ndodhë, na jemi nështë arë shumë... Pik në qanë. Pak. Po, me shpresë që kam obosën, a se cili prej neve dhe jo dhe profa dhe o se cili kemi pasë mundësi dhe nështë ta kemi mundësi me ikë prej venit dhe me lonë venit. Aja është zjedhe, a me leta, me lonë dhe me shku. Shqipre. Po, na dhëtë me luftu për venë, që njerës që kanë sakrifiku ma shumë, që tha Bacelisen, ki njerës në shtapo, komë që se ka protese, në ka të, ka ojpë edhe halo, rrinë vendë. Sa e kalon komën, e kalon tëna dhe tjetëri udeke dhe kalon për vendë. Ta shmu që me ikë, zida me letësht me ikë. Qa të bëjmë, t'ikim. O në për ju them edhe studentëve të mi, në kohën kër unë kom qenë si ju, unë dhe Hyseni kër i kem fillu studimet, nuk kem pa sondra, ka qenë në kupim klasik, ka lumë shpia private dhe thjesht ka qenë një fazë dhejet depresive. Kem qëndru këtu, kemi rezistu, i kem kry obligimet tona studimet të kuta dionë. Une atë diplom nuk e nëraj me diplom të Harvardit. Une i kom dy doktoraturat kryme. Nuk e nëraj me atë diplom të shpijave private Hysen të Republikës Kosovës. Për mua jo është ma e shajta, ma e vlefshmja. Dhe po ju thamë studentëve të mi, momentumi kohor, politik, rrethonat e juja, komunikimi, interneti, teknologjia informative, ju jeni gjenerat me fatë që jeni gjenerat e një shtetit pavarur. Me krejt halët, tranzicionet, problemet, i keni mundësit, jenë rinje mrekulushme. Këto levizjet e migrimit, që përthone këthejmë trunin, truni këthejhet vetë, do të thotë. Truni këthejhet kure kuptan që
o ndërtu një shtet ligjor që qeveriset në mënyrë demokratike, normale dhe pa imponime, vetë veteva ta kanë me gjetë modusin. Ka ndodhë me Polonin që është kombi vjetër me 800 vjetë universitet, ka ndodhë dhe me Çekin, ka ndodhë dhe me Hungarin, po ndodhë dhe me Kroacin. Ka deficit malë të mjekve në Sloveni, sepse na kem kolege takuam konferenca në kongresën, simpozjume. Do të ndodhë dhe me Kosovën, por me një kod do të balancohen. Do të thotë, forcohet shteti, zhvillohet ekonomia, krijohet siguri dhe perspektivë, dhe du më besu që ka shpresë edhe rinin e Kosovës 35 vjetë arshme, e presin ditë mira, e presin rikonsolidime, edhe politikisht edhe ekonomikisht, po duhet me ngritë edhe moralin shëshnor, duhet këtë vend me desh ma shumë. S'kisha vazhdu ma tutje. Panderit shumë, a kesh, bacajsen, kështu si prezentus, a kesh një farë djali? Një gjë duhet të... Që jam shtarakjo, pa prap, a petë më qohë se serios, kur nuk muj ta mulshu farë se si e këshësh, a veç vetë latë mi i qëtë kështu, orë, dhe unë resha mirë. Farë ma shumë du, kër e merë mikrofonin edhe këndon, na e këndon zemë. Ta shë mshelim i pasë një sen me një kongë, parë. Njëre një që pretendon me jetu në liri, në demokraci, atër sekreti, formula për me arritë këte, është edukimi. Edukimi mbi vlerat familjes, mbi vlerat nacionale, dhe mbi trendet e dijet bashkohore. Një rëni që donë me jetu në tirani, atër duhet që ndrej pa edukuar dhe parqimuar. Dhe tiranija instalohet, është aty atër, sepse ata manipulohen njëtë. Unë kam besim, unë kam besim se ne do të arrim të atikalojmë vetë vetën dhe me vlerat që kemi të bëhemi pjesë e kulturave, e kulturës përëndimorë që përmëndohen me në ashtë. Por me vlerat tona të integruemi si diversitet kulturur në bashkimin Europian edhe më largë. Edhe një mesaj tjetër të kë politikanët tonë, sa do që mundohen me e kalu Republikën e Kosovës në për Bosforë, të harrojnë se kanë me dërguje në integrimet euroatlantike. Rruga Kosovës për në Evropë është dhe që përcaktuar. Edhe për në integrim euroatlantike është përcaktuar. Para 32... Nuk shkon në për Bosforë. Do me shumë ka herë, po. E ka binarin e vetë. Pa, pa, pa. Ashtu siç nuk shkon në për Beograd. Falënderit, Bacajsen. Dojmë e mbyllë me një kongë bashkë, se Bacajsen... Na, të gjithët në Koshore, kemi kënu vesh një kongë, kur që kemi ditë asë një me kënu. Cilë arse e Bacajsen? Na, nuk dim asë një me kënu, po na zonë kemë shumë, për shambull, nuk kemë zonë, me më dëgju, shtashë në Prishtinë, që e ndër atje, mirë po me kënu së kemi ditë kur. Po na, kemë pas vesh një kongë që kemi këndu të gjithë, me Shqipni më stu i Marova. Në menje e pota, a besan? Në menje e pota. Me kënu së kemi ditë kur, vesh kemë bërti që. Ani s'ka, s'ka lidhë. Shumë. E jarë zakanshme. Shumë, na prapë dojmë ju këthy gjithkon ku jonë djemë të dhe trojët shqiptore. Dhe kjo ka pasqyru edhe identitetin tonë, se djemë tu ala e në gjallë. Edhe kur s'ka me vajtu asë Kosovë, asë Shqipnia, sepse në ime gjallë. Në mësët, nesër kemë me kuptu. A dojmë e përmbyllë bashkë? Në atë dhe tjetër, s'kemë posë që ti. A dojmë e përmbyllë bashkë, mështo? Zatë, kur delë zonë. Unë e të kur, mos t'i përzinja vadi qëpa sabukur. Ani s'ko derë që e në barkë, që unë e të një maj. Unë e ju më bështes mora. Ti njësë unë e të një maj t'i. Të doshën të leshikus, edhe pse emision jonë është maj kufizu me minutosh, po ka njëherë, a ke po të shkojnë 2 orë, duke 70 minuta. Na jurisa themi nula regula si në eksepcione. Ska regull pa prejashtimin. Se patem shumë me folë dhe patem edhe me Shqipni, mësu i Marova, me Bacin e Sen bashkë, edhe me profesorin Aser, dojmë e përmbylla, i mi uru një natë mirë dhe në emision nashëm. E, o, moj Shqipni, e, mos, tu i se majro, i jova, o, se djemë tu, e, aj,
Lovo jon gjovo i jole, jen kom jon qumër e rep të konsolova, je bojnë lufte në bolë për bolo i jole. Natën e mirë, falënderim. Në natëm fale kesh. Ani doja pi qesëm apo keshëm taj? Qysh dush, folëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri qesh po kalen? Ves pi prej, keshë të ves po fulën e po keshëm. Dhe mu shtina. Një laq i ri që ka dal fale kesha, e keni qatë i laq? Po, premten e ki në DTV, prej orës 9. Faleminderit shumë. Po pra, Folekesh në DTV dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, Folekesh.